Më tha që shashtu në thash mirë, ati nuk i thash kur gjë, po tani që i kishën tha njerëzit, e djali që u kanë bashkë me vajzën tonë të kishë batasë me dika tjetër, edhe më tha që ishë që kanë do, dhe të edhe i thash jo, se s'kanë do të kur gjë, thjesht u kanë lojë, ndryshova ma betën edhe ma. Pra, babi jëtë nuk ka pas djeni për kretë situatën e fundit që ka kanë do, prej hyrjes të kadriot, ndarja juj, krijimi një lidhje të re aty brenda shtëpisë. Jo, gjitha këto detaje ti nuk i ke tregu me familjen tënde. Tjerët e kanë pa, tjerët normal, sa vllazën të emin TikTok, e kanë pa gjithkush, po babi jam jo, se nuk është babi që merret fort me kësaj sene. Pse nuk e ke pa të rëndësishme me i tregu që ajo lidhja juj nuk është më? Apo ke pas shpresa që pasi të përfundon kjo It's My Home, nuk ka lidhje ajo. Keni mujt me sqaru diçka. Se nuk e dim se si keni lënë ju muhabetet jashtë. Aja artist, nuk ka lidhje, nuk kam as si jam ka du me pas shpresa, ama nuk po du. Vetëm kur dele kam qef mi a ba një pytja dhe kaq, mi afton. Se le është ajo pytja? Zdu me thonë këtu. Pra po e pret një moment me pas një bised me Kadrion. Po. Ka drejt po të shojmë në mendime. Po, Ardisa. Qka po mendon pas këti mua bete? Të shpik së pari normal që më vjen keq për e lamen që zdu me po që të sumë ose më mërzit ose me kajtë. Se unë kom kalu një kotë mirë me Elamen, s'kena pas senet këqia, po. Respektin e kom, e vlerësoj, zdi se ere kom përmen këtu, edhe s'du me pa keqë. Po, jam të pritë edhe diçka tjetër, që së rezisht më ka bë kurios tash, se zdi se ere kom shku të dho me kuqe, po. Edhe kom pyet për këtë pjesë e telefonit. Cilën pjesë telefonet? Po derisa tha baba Valon, pe pyesim Elhamën se ku është telefoni, më intereson kjo pjesë. Se unë kom shku të dhomë kuqe. Mhm. Mbas e kanë ardhur mesazhe, kom shku të dhomë kuqe, më bë aq kurioz që e kom vet regjin, a është telefoni jam këtu? Çonë telefonin tem sa kom dhën askujt. Ku e ke lënë ti telefonin tënd? Ja këmë dhënë regjis. Nëse ja ke jap regjis, telefoni është të produksione. Okej. Okay. Njerëzët e qa qenë mesajën, njerëzët më nuk më intereson, për deri sa e din ku e ke lënë që aty e ki së sta prej kërkush. Okay. Jo telefonin, për salin ma të vogël të nuk tuk ku e ki. Se po mendojnë që e ka dikush drejten me i prej kësendet e tua personalja. Jo Ardi, se për deri sa e bani baba Valonat pyrtje, më shtin edhe njerë ma shumë me mendu. Ndo është ta ka qenë provokim. Okay. Pyetja s'ke për Kadrin, pyetja s'ke për Kadrin, pyetja ke për Marcelën, për me pas se që ka me ndonë edhe ka i shkën menja. Po. Për me pas sa gjeloza është, Kadre. Ok, po vëllë. Qka do që ke lonë të na i ki të na? Ok. Është një thonjë Amerikanë, thotë, qka do që të ndodhë Vegas, mbetët në Vegas. Ok. Kështu që pa me ahë, a që fësja ke lonë rjetët sociale, TikTokat e këto, najkuj, o ne nuk e di. Po, TikTokun ja kam lënë najkujt, a ma sen tjetër jo. E, okej. Okay.